Që nga viti 2011, kjo zyrë në objektin ku është i vendosur avokati i popullit, kryen disa funksione. Ajo shfrytëzohet që të mbahen konferencat për shtyp me gazetar, takimet e stafit, grupet punuese dhe vetëm një mur montazh e ndanat edhe me bibliotekën e këtij institucioni. Përveç që nuk ka zyre të mjaftueshme, ky objekt nuk plotëson as kushtet e tjera për punë. Qasja në objekt për personat me aftësi të kufizuar është e pamundur, por edhe ndriçimi në këtë objekt nuk është i mjaftueshëm. Hapësira e vogël dhe pamjaftueshme e këtij objekti ka bërë që ky institucion mos të ketë mundësi që të rekrutojë staf të ri edhe përkundër nevojës. Raporti i progresit për vitin 2014 kishte ngritur shqetësim për mos përcaktim të një objekti adekuat për këtë institucion. Por raporti që do duplikohet për vitin 2015 pritet që të adresojë përsëri një gjë të tillë. Edhe pse ekziston një vendim i Ministrisë së Administratës Publike, sipas së cilës zyrat e avokatit të popullit duhet të vendosen në objektin ku është gjykata kushtetuese, një vendim i tillë nuk është përmbushur ende. Ministri i Administratës Publike Maher Jakgjillar ka thënë se janë duke bërë përpjekje që gjykatës kushtetuese të sigurohet një objekt i përshtatshëm. Këtij institucioni ishin ofruar disa zyre në objektin e Pallatit të Drejtësisë, por sipas ministrit Jakgjillar, ky institucion nuk ka pranuar të vendoset në këtë objekt me arsyetimin se këto zyre nuk janë të mjaftueshme për të. Na jemi të shiku edhe tash jemi të bisedu edhe për zhvendosjen ose akomodimin edhe gjykatës kushtetuese. Ema Ilin Lulaj, zëdhënës avokatit të popullit, ka thënë se ka një obligim ligjor për avokatin e popullit nga autoritetet e shtetit, të cilat duhet të mendojnë për akomodimin e këtij institucioni. Por në anën tjetër, ajo përmend premtimin që është dhënë për akomodim, por edhe vendimin e Ministrisë së Administratës Publike për të vendosur në zyre të reja. Në fakt afati i kontratës që rast ka skaduar qysh në ngusht, ne kemi vazhduar dhe për 2 muaj, do më thonë deri në fund të tetorit, po për më tutje do të vendos menaxhmenti i institucionit se si do të veprohet, nëse eventualisht nuk do të kemi një zgjidhje prej autoriteteve. Sigurimi një objekti për avokatin e popullit është dhe një nga kushtet për liberalizimin e vizave për Kosovën.